Brenda salës ishin të pranishëm vetëm sigurimsat dhe antar partije. Gjyqi ishte me dyert të mbyllura. Familjarëve tanu ishte mohuar prania, dera për ta ishte e mbyllur. Të gjithë me ftesa në dorë, mendoja se edhe takimi do të ishte një poshtrim tjetër për mua, me ata që do vëzhgonin dhe mund të ndërhynin, prandaj refuzova dilja në takim. Por shokët e dhomës më detyruan t'i takoja, diçka t'ju shpjegoja ose të paktën t'i shikoja edhe njëherë. Në dhomë ishin tre burra, të cilët kishin qenë edhe më përpara brenda me babain dhe xhaxhain tim. E tani, por i burgoseshin si të ridënuar. Më thonin që familja ka nevojë për kurajo. Prandaj dil takoj, mos i lërën dëshpërim. Kështu dola, në dhomën e ndriçuar dobët dhe u pam, por me hekurat që na ndanin. Pas fytyrën e mamas dhe të motrës, dhe mbrapa tyre ishte kryetari degës Merdar Hasa, shefi hetuesi Selim Caka, hetuesit Lulo Imeri dhe Nevrus Hamiti, si dhe disa civil tjerë. Nga na ime prapa krave kisha një 3-4 policë, mamaja dhe motra vetëm qanin. Në hapsirët me sekurave më mernin duart, mi fërkonin, mi afronin në faqe e i puthin. Më në fund mamaja e mbytur në lot foli, qështë kjo hata që na gjeti o birë, erdhëm në gjyqë dhe na përzun. Bas sa ditë është dëgjuam në fshat se ishë dënuar të tre me vdekje, me pushkatim. U kërkova këtyre të takoj për para Vilçonin, që t'i jepja si harikin që është bërë me vajzë. Nëna më pushton të kokën mbas vetes, por që do, fytyra ime haste në hekur e jonë gjoksin e mamas time. Aty ja ktheva, mos u mërzitni dhe ti mos shpreso se do të atakosh Vilçonin, sepse a ishtë mbas kurizitim, i lidhur kokë këmbë. Dhe këta, sa t'i gniu, shumë shpejt do t'a shuajnë. Gjatë takimit isham shumë i egërsuar se sa i dhemshur, prej prezencës atyre mbrapa, duke vazhduar pa mëshirë. Dhe ti mjaft plotove para këtyre, se këta të duan të të shohin duke qare të kënaqjen se e arritën qëllimin. Ikni, shikoni hallet tuaja, mbani veten e qëndronit fort, tani do të jetoni me fatin tonë. Mamaja pshirtiu me slotve dhe më tha, mos fol ashtu, Bedri, ai s'ka bërë asgjë të keqe, vetëm libra lexonte. Ah, mos kanë faj ato librat e shkret, se asgjë të keqe s'ka bërë. I thash për të fundit herë, mama, mbase, prandaj ish këtu, ku është, se s'ka bërë asgjë. Në qas kryetari degës ndërpreu takimin, edhe unë ju ktheva kurrizin me njëherë. Në mbremje, në dhomën ku isha unë, kur po dilnim për në banjo, erdi Selim Caka, shefi hetuesis. Të gjithë lëvizën vendit, kurse unë vazhdova të ria ullur si qisha, paluajtur asnjë gisht, a i mu drejtua, ti kulak, çke që s'ngrihesh në këmbë. Unë vazhdoja të qëndroja ullur, a i ulëriti dhe unë përsëri ashtu ullur i kthehem. Në këmbë qohem kur të kem frikë ose respekt, për ty asnjërën as tjetër nuk e kam. Mirë, më tha, erdi përgjigja nga gjukat e lartë, ti e ke dënimin aq sa ta dham ne, 25 vjet njëherë për njëherë. Në atë moment, e vetmja gjë që nuk më intereson të ishte vetja ime, da e pyeta për vendimin e Gencit dhe Vilçonit. Jo, më tha, për ata asnjë ndryshim. Më pas mori një dënuar dhe aqoj Gencit në Biroc. Me sa kuptova, ja quam për t'i treguar bizetën time me shefën e hetuesis. U dëgjua një zhurmë dhe disa qaste më vonë dëgjova policin që i tha në telefon dikujt. Të rrisni urgjensisht mjekun. Si duket, Gencit i kishte rënd fikët nga lënja në fuqi e vendimit me vdekje. Ndërkohë në dhomë, policët më ushqyen me forcë, pasi kisha ditë që nuk e prekja ushqimi. Më pas e mora vesh psen. Me njëherë më zuri një gjumë i thellë e i rëndë. Të nesërmen, si shbëja çdo ditë në mëngjes, të parën gjë, po dha si gjithmonë sytë nga birucët e tyre, ashtu i rënduar si qisha, pa tjetër nga droga në ushqimin e djeshëm. Me dëshpërim burarese polici që i ruante vazhdimisht mungonte, këpucët që lini jashtë mungoni. Dite 35 të mundit dhe vuajtjeve në pritjet zbatimit vendimit, kishte marrë fund ashtu si jetë e tyre. Zhurme e zingjirve prej 35 ditësh që dingëllonte në për koridorin e erët, nuk dëgjohej më, as kolliti e tyre tek dera e banjes, sa herë hynin e dilnin. I kishin marrë për gjithmonë, ti në zmeje, mundzi zemra dhe mrat fikët. Tani për ne mbetej të varrosnim dhimbje në zemër, për gjithë një, 18 korrik 1977. Bas të fiktit i hapa syt me shumë vështirësi, me dhimbje gjithë trupi, koka sa nuk po mbëlqiste, kyçet e duarve dhe të këmbëve nuk i ndjeja. Në Birucën që më kishin çuar për të mos dëgjuar për të fundit herë zërin e dytë dënuarve, Rustem Dashi po më rrinte te koka i shqetësuar. E jemi nga i njëti fshat dhe dënuar bashkë, lëviza me zorë dhe munda të mbështetesha në murë. E dija se Rustemi kishte qenë në Biruc në 30 ditë të fundit me Vilçonin. Isha i shqetësuar dija se çfarë amaneti mund kishte lënë Vilçoni, edhe çfarë ka përjetuar në momentet e fundit, kur erdhën ta marrin.
Nuk prita dot derisa ta kovarustemit. A ju përlot, bedri, të rishtrir 35 dit lidur koke këmbë, është shumë e vështirë. Trupit bëhet plag, duart më keq, nga era e rëndë helmetës në kokë trullosesh, djersa i rritë mbi plag, prej vapës përvlonjse, dorën e majtë e kishte gatit nëzirë nga prangat, qysh prej jetuesis në Tiranë. Kërkonin të adërgoni në Belgjik me mision të daja juaj, këtë më tha, disa herë kishte ardhur vetë kadria zbiu në Biruc, por Vilsoni nuk pranoj asnjerë. Rustem, këto i di se kam folur në murë me Bilsoni dhe Gencin, unë dua qastet e fundit, kur e morën nga Biruca. Rustemi më tregoj, atë natë nuk hëngri edhe pse ju luta, pasi kishte ardhur ushqim nga familia. Ha pak, Vilson, nga dora e mamas tënde e mos u mërzit, zdihet çfarë ka vendosur Zoti, i thash. A i ma preu, jo, më tha se do t'han dhe më vonë. Dhe kështu e ktheva me kuris nga dera, rrinte i heshtur, i mpirë, pas sa orëshu dëgjua fishkëllime hekurave derës së koridorit. Unë kisha filluar dërmitja, por sa i dëgjova që erdhen brofa në këmbë. Koridori zhurmonte nga hapat e tyre, në fillim hapën derën e Gencit. U dëgjua zhurme e prangave, mendova se i kishte ardhur falja dhe po e zgjidhnin. U mbyll biruca e tij e u hap dera përballë. Aty vetëm heshtje, as fjalë, as lëvizje, as gjë. Pas pak hapat u drejtuan nga ne, hapet biruca jon dhe me vete u binda se erdhi falja. Doli shefi hetuesis Selimi. Brenda u futën dy policë, kryetari degës Merdar Hasa nuk hyri, qëndroi në korridor, i shoqëruar nga disa civil. U ngritja në këmbë dhe u troqja pas murit. Zgjoje, më thret polici. Nuk po flej, thash unë. Atëherë foli Vilsoni. Rustem, më kthe pa. E mora vesh pse kanë ardhur. Sot mbushën 35 ditë dhe kështu sot më mbarojnë torturat se qëndruar i shtriri prangosur kokë këmbë. A gjemi i përgjej si policve me qeles ndorë, ja hoqi prangat e këmbe, ja hoqi dhe zingjirin që bashkon të këmbët me duar. E ngritën në këmbë, i vendosën një litar të prangat e duarve dhe ja kaluan rreth trupit. Unë vetëm dridhesha, cepin tjetër të litarit e mbante dikush tjetër. Hajde, thidhi njëri nga ta. I mora gjaketën dhe ja hodha krave. Vilsoni bëri një gjysmë hapi, u ndal e u kthye nga unë. Rustem, më thot me atë zërin e tij buroror. Ma bëj halal, më ke shërbyer kaj ditë. Do të të lë një amanet, se ti do të dalësh më shpejt nga burgu se Bedriu. Ti e pe gjyqin si u bë, e si vajti. Unë s'kam pranuar asgjë pasi nuk bëra asnjë krim. Thua ju në shtëpi se nuk i turpërova. Diana me gocën të shikojnë punën e tyre. Ky që fati im, nuk e zgjodha unë. Lam të mirë, Rustem. Unë shtanga i mbërthyer pas murit. Ikën, kërciti përsëri dere jashtme, ndërsa veshët e mi gumshinin pa pushim. Rustem ma bëj halal. Thua ju që nuk i kam turpëruar. Diana të shopun në saj me vajzën, që se kishte parë me sy. Kishin kaluar sa kohë me këto zëra në vesh, kur pa pritur hapet biruca për të marrë mëngjezin, nuk më hahej. Me një rëndor Rustemi mbante cigarin e me tjetrën fshin të lotët, që i rridhin mbi faqe. Ishte publikimi i Bedri Bloshmit të cilit ju referova. Faleminderit.